Dashi, duke një periudhë të mirë të shëndetit, pasi problemet e vjetra mjekësore po fillojnë të paksohen, e shikoni gjendjen tuaj financiare para se të vendosni për një investim të madh. Ndarja e ngarkesës së punës për një koleg në zyrë mund të mos jetë saktësisht argëtuese, por duke vepruar kështu, ju mund të keni një ndim kur ju nevojitet. Një pjesëtar i familjes do dëshiroj të kaloj kohë me ju, kështu që duhet të jeni të gatshëm të përkushtoheni. Demi, përpiquni të qëndroni në kontakt me njerëz akademik që ndodhen jashtë vendit për t'ju ndihmuar. Kjo do t'ju japë atyre një pamje të qartë të nivelit tuaj të përgatitjes. Ju mund të filloni palestrën dhe do shihni rezultate të kënaqshme. Një festë sot do ju jap një shans për të takuar njerëz që nuk i keni takuar prej kohësh. Nuk është dita e duhur për t'i kërkuar shefit tuaj një ngritje roge. Binjakët, kjo është dita më e mirë për të kërkuar një vend pushimi pasi shefi shfaqet në humor të mirë sot. Ata që përfshihen në aktivitete jashtëshkollore në shkollë do ta kenë ditën më emocionuese. Sot jo vetëm që do takoni një mik të vjetër, por gjithashtu do ta çoni jashtë për një vakt, do të kaloni kohë vetëm duke bërë tashë theme. Zakonet e mjetit të ngrënit dhe shitjet e rregullta do t'ju sjellin dobi. Disa për jush mund të ndjejnë mungesën e fëmijëve tuaj që punojnë jashtë vendit, por mos u shqetësoni. Meqense pushimet janë afër, ju mund t'i prisni të shihni ato së shpejti. Gaforia. Ju do të duhet të jeni pak të vendosur dhe ktheni paratë që keni marrë hua. Një ngritje në detyrë do të jetë shumë e rëndësishme për ju, prandaj përgatituni mirë. Nëse nuk jeni plotësisht të përgatitur për një provim, nuk do keni zgjidhje tjetër veçse të lini pyetjet ose të bëni supozime. Pritet disa vonesa për marrjen e dokumenteve të rëndësishme. Ata që merren me sportin në natyrë duhet të kenë kujdes. Luani, dikush që keni punësuar ka të ngjarë të kujdeset mirë për biznesin tuaj, kështu që lërni të ndërmarrë disa përgjegjësi të pavarura. Ata që kanë humbur vendin e punës do të arrijnë të gjejnë një punë në kompani më të mirë. Financat tuaja do të rriten pasi një pjesëtar i familjes mund të dërgojë të ardhurat e tyre. Mos lejoni që incidentet e kaluara të luajnë në mendjen tuaj pasi mund të sjellë mendime negative. Bëni fitnessin qëllimin tuaj kryesor. Gjëresha, me shefin larg ju mund të kaloni një kohë më të mirë në zyrë me kolegët. Dalja jashtë me shokët dhe shoqet do ju largoj vëmendjen nga studimet, prandaj përpiquni të shmangni sa më shumë këto dalje dhe ruani fokusin tuaj. E fluturimi jashtë vendit për të kaluar kohë me të dashur është e mundur dhe disa për ju të realizojnë. Ndihma që i jepni të tjerëve shpërblej gjithmonë, kështu që nguritini këtë zakon dhe ndihmoni të tjerët. Peshorja, disa për jush mund të presni të dalin në pension pas një karriere të suksesshme dhe të plotë. Mbani kontakte me miqtë tuaj dhe kolegët pasi miqësitë të tilla janë të qëndrueshme. Të qenit i preferuar i prindëve ka avantazhe të dalluheshme ndaj vëllezërve dhe motrave të tjerë, të cilët më mirë se ju e din këtë. Duke u djersitur rregullisht në një palestër do t'ju mbajnë në gjendje të mirë fizike. Sigurohuni që paratë tuaja të mos bllokohen duke investuar në një pronë. Akrepi, një ditë e mrekullueshme parashikohet për ata që janë në këtë shenjë. Një njohje interesante mund të ndodhë për ata profesionet që punojnë. Studentët ka të ngjarë të shkëlqejnë rendin e tyre të preferuar. Disa sportistë mund të kenë mundësi të reja për të shfaqur kalibrin e tyre. Do duhet të blini një copë tok me një çmim të ulët. Qigjetari, ju jeni betuar që do qëndroni në fund dhe do bëni gjithçka për në stërvitjen tuaj në palestër. Ose tregoni të hapur dhe të mbroni një kaos të humbur, nuk do të sjellë asgjë tjetër për vështirësi të lashe. Ata që ndërrojnë të studiojnë jashtë vendit mund të kërkojnë për një hua arsimore. Do të kushteni mjaftueshëm për të nisur për një pushim të shkurtër me familjen. Dhënia një prone me qira mund të bëhet një burim i vazhdueshëm i të ardhurave tuaja. Pritjapi, situata juaj financiare mund të goditet nëse vazhdoni të investoni në skemat të pasurimit të shpejt. Ata që punojnë nga shtëpia mund të vendosin të udhëtojnë dhe ende të qëndrojnë të lidhur me punën. Ju mund të keni nevojë të këshilloni një vartës për të arritur në fushën tuaj. Një afërm i largët mund të vitë të qëndrojë me ju për disa ditë. Në aspektin e dashurisë, njëja me dikën në një festë do jetë emocionuese, por mos citoni të hyni direkt në një lidhje. Ujori, para që keni grumbulluar së bashku mund t'ju vinë në ndihmë në rast urgjence. Ka të ngjarë që ti përmbani rutinën tuaj të fitnessit pavarësisht orarit tuaj të ngarkuar të punës. Jini pak më bindës në punë nëse doni që ekipi juaj të përmbushë faktin e projektit. Është gjithmonë më mirë të bëni një pushim nga studimet për të rinovuar dhe për të filluar nga e para. Shmangni marrën e rreziqeve gjatë vozitjes. Problemet e parkimit në lokalitetin tuaj kanë nevojë për zgjidhje urgjente. Peshi, do të fitoni mjaftueshëm për të financuar një kurs të shtrenjtë për fëmijët tuaj. Disa ushtrime që ju nuk jeni përgatitur mund t'ju bien në provim të dyqetësojnë, por përpiquni që kjo të mos pengojë nga përgatitja e plotë për provimet tuaja përfundimtare. Një ofertë mirë për pronën tuaj mund të jetë e vështirë të injorohet, kështu që mendojeni mirë. Blerja e një sendi luksos do të jetë mjaft e kënaqshme për ju. Puna urgjente mund të detyrojë të anuloni një udhtim që e kishit planifikuar më përpara.